Përshëndetje për të gjithë nderuar teleshikues të News 24. Unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Operacioni Shpirti, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar lënë në burg 14 të arrestuar. Arrest të shtëpie për prokurorin Sota dhe për Ilirian Ballën. News 24 zbardh dosjen e operacionit Shpirti, dy të penduarit të drejtësisë. Prokurori Maksim Sota shpëtonte nga akuzat kreun e grupit kriminal, zyrtari i policisë garanci trafikantëve. Velipoj shpërthen bombole e gazit plagosën rënë nëna dhe tre fëmijët pronar të hotelit, nuk kishte pushues në objekt. Sot 245 vjetori pavarësisë SBA-s, ambasadorja Kim do të çojmë përpara demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin, uron Meta, Ruçi, Rama dhe Basha. Rrëzohet një avion ushtarak në Filipine me 92 persona në bord, 29 të vdekur dhe mbi 40 të shpëtuar. Euro 2020, Anglia tregon forcën dhe ndaj Ukrainës, tre luanët fitojnë 4-0 dhe shkojnë në gjysmë finale, do të ndeshen me Danimarkën. Ndoqët titujt kryesor i njohim më tërësisht me lajmet, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar la në fuqi masat për të arrestuarit e operacionin ndërkombëtar antidrog Shpirti. Për 14 prej tyre është caktuar masa e sigurisë arrest me burg, për 4 të tjerë përfshir edhe prokurorin Maksim Sota dhe zyrtarin e policisë Ilirian Balla o vendos masa arrest shtëpie. Në kërkim policor vjojnë të mbeten 2 trupërojat e Sajmir Tahirit gjatë kohës që ai ka qenë ministër i brendshëm. Ndërkohë, News 24 zbardh dosjen e operacionit Shpirti ku dy të penduarit e drejtësisë deklarojnë se i shoqëruesit e Sajmir Tahirit ishin pronar të parcelave me kanabis, kurse prokurori Maksim Sota dhe zyrtari i policisë në Vlorë u jepnin garanci trafikantëve për të mos proceduar dhe për të transportuar drogën të qetë drejt Italisë. News 24 zbardh dosjen e prokurorisë posaçme për operacionin Shpirti, që u finalizua me 38 urdhër arreste, me së cilve prokuror, zyrtar të lartë policie, dy ish shoqërues të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe persona të tjerë, të cilët ishin implikuar në trafikun e sasive të mëdha të drogës. Donjol Drolli, i cili mban statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, thot se kreu i grupit kriminal Ilirian Duçellari, ku ai bënte pjesë, i kishte siguruar shtëpi me qira prokurorit Sota jashtë Shqipërisë, ku ai qëndronte me bashkëshorten dhe fëmijët. Sipas tij, prokurori kishte dieni që Ilirian Duçellari, Zaimi, ishte i përfshirë në trafik droge dhe pavarësisht kësaj, ai ka qëndruar në këtë banesë. Madje në banesën me qira ka qëndruar edhe i penduari tjetër i drejtësisë, Mariglen Shusha, i cili ka thënë se prokurori bisedonte me kreun e grupit kriminal Ilirian Duçellari për probleme të ndryshme që kishte me drejtsinë dhe institucionet. Sipas tij, Sota ishte angazhuar për zgjidhjen e këtyre problemeve. Donjol Drolli dhe Mariglen Shusha kanë deklaruar se Ilirian Duçellari kishte garanci dhe lidhje të forta në policinë e Vlorës. Në dosjen e SPAK thuhet se ish zëvendës drejtori i policisë së Vlorës, Ilirian Balla, jepte garanci për pjesën toksore të trafikut, nga kultivimi te magazinimi e deri në momentin që niseshin skafet nga brigjet e Vlorës. Sipas tyre, ish zyrtari i policisë ka qëndruar në shtëpinë me qira që paguhej nga Duçellari, bashkë me Sotën dhe të penduarin Shusha. Nga ana tjetër, në dosjen e SPAK zbulohet edhe roli i ish nën komisarit të policisë së Fierit, Festim Lejlaj, i cili sipas të penduarve të drejtësisë merte shumë të mëdha parash nga trafikantët. Në kohën që ka ndodhur vepra penale, Festim Lejlaj ndodhej në drejtorinë e kufirit në Vlorë. Sipas të penduarve, ai merte 15.000 euro për të garantuar pjesën detare të trafikut dhe në përgjime atë e cilsojnë si Festim Koklopa. Festim Lejlaj ka një tjetër dënim mbi supe për përfshirje në trafikun e 2.5 ton droge drejt Italisë. Për dy shoqëruesit e ish ministrit të drejtësisë Sajmir Tahiri në dosjen e SPAK, të penduarit thonë se Ekuran Marku dhe Agustin Deda janë të implikuar në trafikun e 1.016 kg kanabis sativa së bashku me Elton Bregasin dhe 4 shtetas italian. Në dosje thuhet se lënda narkotike ishte e kultivuar e mbajtur në Shqipëri nga 3 shtetasit shqiptar për të trafikuar më pas në rrugë detare.
fitimet e lëndës narkotike që shite në Itali, transportoheshin nga i penduari Mariglen Shusha, i cili i fshite në trupin e ti, ose me shofera autobuzës të cilën shpërbleheshin, në njerë pagesat bëheshin nga ana e blerësve direkt në Shqipëri. Velipoja u trondit mëngjesin e kësaj të diele nga shpërthimi gazit e një prej hoteleve të zonës, përpasoj 4 antarë të familjes Gjoka janë dëmtuarën, ndërsa u transportuan në spitalin e traumës për ndërhyrje më të specializuar. Një ngjarje e rëndë është regjistruar mëngjesin e kësaj të diele në Velipoj, ku 4 anëtarë të familjes Gjoka kanë mbetur të plagosur si pasojë e rrjedhjes së gazit në hotelin në pronësi të tyre. Mësohet se të plagosur kanë mbetur Klerisa Gjoka 15 vjeç, Daniela Gjoka 18 vjeç, Enrico Gjoka 12 vjeç, si dhe mamaja e tyre Alkita Gjoka 40 vjeç. Nëna dhe tre fëmijët fillimisht u transportuan drejt Spitalit Rajonal të Shkodrës dhe më pas drejt Spitalit të Traumës për ndërhyrje më të specializuar. Gjendja e lindurve është shumë e rëndë, ligje 85-90%. Të gjithë janë një familje, mosha prej 11 vjeç deri në 30 vjeç. Një fëmijë dhe 3 gra. Tek hoteli, ata janë nga Lezhë, kanë ardhur tek hoteli tynë që kanë në Velipoj. Referimi është që bombul gazit. Në momentin që në rritë në ne, kam rritë zërfiksja, policia dhe ne, dhe i transportu me policia dhe me ambulancë. Zef Zefi, miki i familjes Gjoka, tha se nëna dhe tre fëmijet kishin ardhur mbrëmjen e kaluar në hotel për të përgatitur objektin për pritjen e pushuesve, teksa sot në mëngjes ndodhi ngjarja tronditëse. Unë po të dalë poshtë të gjamë me bledë bukë dhe ka dhe rrugë se një i këtë që përkënë. Hojtë kuro, tuar ku shëtimin. Kur vi këtu i gjenjë se më të kam mikë, vladi gruës. Kur vi i gjenjë të në pishinë. Të është bilëm të regoj gruës i pasa kaldua gruëja. Quen në adës i vërdit. Marë me pjekë i kafën, bombë të gazit vogël. Bombë të gazit, sa ka nësë bombë të gazit, ka shpirë të duke të bombë të vogële, mësë kanë pasë në rrili dhe gazit e ka bombë këtë punë. Si e zhënda e të lënduarve? Shumë e onë. Ta shto të sajnisin me helikopter për dhe onë. Ka ndjekë e komplet. Këta... Thomë që ka ma i fi hajrë, thomë i ujtë, po dikur shto të su ka ma hajrë, se i ka hi këllkurin. Ata ujtë bële i shala i ka një ma i fi ujtë. Vetëm kanë qënë, vetëm këto 4 persona kanë qënë në vetën? Po, mërëm mësë a kanë arë, mërëm, se burën e kanë Italikja. Nëse e miku të... Kanë nëllë nga Italia? Jo, këta kanë nëllë në Shqipëni, i përka thonë shkoni pas tërëni, hajtë bele shala, po fillojmë me punu në zënë. Me fillu sezonin? Me fillu sezonin. Se këtu është lërë, hajtë fillon i fjevonë. Sa kanë arë, kanë pastru mërëm, kanë arë, kanë fjetë, nëte ku e në gjotë, i kafe kanë nëllë kjepon. Fatmirësisht, në momentin e shpërthimit, në hotel nuk ishte pushues veçantarve të familjes, teksa paraprakisht mendohet se shkak për shpërthimin e fuqishëm është bërë rrjedhja e gazit. Ndërhyrja e zjarfikësve ka bërë që të mos shpërthenin të gjithë bombulat që ndodheshin në pjesën e pasme të godinës. Një grup i përbashkët hetimor nga policia dhe shërbimi zjarfikës ka nisur hetimet për të saktësuar shkaqet e vërteta të shpërthimit në hotelin pranë bregdetit të Velipojës. Kohëve të fundit janë shtuar ndjeshëm zjarret si pasojë e bombulave të gazit, të cilët në 90% të rasteve përdoren nga familjarë apo njësi tregtare për vite me radhë dhe të pakolauduara, duke u bërë shkak për pasoja si ajo e mëngjesit të sotëm në Velipoj. Rrethorës 9 paraditës së ditës së sotme, dy fëmijët e lënduar mërën të familjes Gjoka, djali 12 vjeçar dhe vajza 15 vjeçare, janë transportuar me helikopter drejt spitalit të djegje plastikës në QSUT për shkak të gjendjes teje të rënduar shëndetësore, ndërsa dy të plagosurit e tjerë, vajza 19 vjeçare dhe nëna 40 vjeçare, kanë bëritur 30 minuta më pas me autoambulancë. Burime për News 24 nga spitalit djegje plastikës pohojnë se gjendja e 4 të lënduarve shumë më e rëndë dhe me rrezik për jetën. Të njëjtat burime pohojnë se 3 fëmijë, 12, 15 dhe 19 vjeç, kanë ndjegje të gradës së 3 në 80 apo 90% të trupit, ndërsa nëna e tyre ka të ndjegur 60% të trupit. Për momentin, mjekët e spitalit të ndjegje plastikës përjashtojnë transferimin e 4 të plagosurve drejt Italisë, ando një shtetit tjetër për shkak të gjendjes kritike dhe rreziku të komplikacioneve fatale.
Gjykata e Lezhës ka lënë në burg Angri Stafukën, i arrestuar me urdhër të prokurorisë, dyshuar si bashkëpunëtor i vendosjes së një sasie eksplozivi në një objekt në ndërtim në zonën e Ranës së hedhur në Shëngjin. Kjo ngjarje ka ndodhur më 19 nëntor të 2020-s. Në seancë gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbyllura, 21 vjeçari mësohet se i ka mohuar akuzat e ngritura, por pavarësisht pretendimeve të tij, gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë, duke e cilësuar të lishën dalimin e të riut dhe vendosi masën e sigurisë arrest me burg. Ai akuzohet për veprat penale, shkatrimi pronës me eksploziv, prishje qetësisë publike, mbajtja pa leje e municioneve luftarake dhe kanosja. Vendimi i gjykatës kushtetuese për teatrin kombëtar sipas zyrtarit të PD-s Lirim Gjata vërtetoi se Shqipëria ka një shtet të kapur nga korrupsioni dhe ku ligjet bëhen për interes të pakicës dhe jo shumicës. Vendimi dëshmoi se Edi Rama dhe Erion Velia shkelën kushtetutën, dhunuan artistët, aktivistët dhe qytetarët, shëmën barbarisë godinën e teatrit kombëtar. Madje duke përdorur dhe forcat rënea të armatosura deri në dhëmb, vetëm për të quar deri në fund grabitjen e tokës publike për të liruar vendin kullave me të cilat do të pastroheshin paratë e drogës dhe të korrupsionit të tyre. Shfuqizimi nga gjykata kushtetuese i ligjit special dhe i VGM-s për kace, që i kalonte pronësinë Bashkisë Tiranës mbi teatrin, bën nul antikushtetues çdo veprim të kryer nga Bashkia e Tiranës dhe institucionet e tjera të përfshira, që duke përfituar nga mungesa e gjykatës kushtetuese, shëmbën barbarisht teatrin kombëtar. Partia Demokratike i bën përsëri thirrje SPAK të arrestojë sa më parë Erion Velin, si autorin dhe përgjegjësin direkt për shkatërrimin e kësaj pasurie kombëtare, në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e vendit. SPAK duhet të marrë gjithashtu në përgjegjësi penale dhe çdo zyrtar publik të përfshirë në këtë ngjarje, në këtë paligjshmëri, duke filluar nga Edi Rama e deri te çdo punojës policie që u përfshi në aktin e dhunës dhe shembjes kriminale dhe antikombëtare të teatrit kombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënojnë sot 245 vjetorin e pavarësisë, ditë ku kjo pritet që të përmbushet parashikimi i Biden për të përngjarë sa më shumë me vitet përpara pandemisë. Megjithatë, ekzistonte shqetësimi brenda shtëpisë së bardhë në lidhje me festën e katër korrikut, teksa qarkullon edhe varianti Delta. Teksa presidenti amerikan Joe Biden do të mirëpres 1000 vet personel ushtarak në South Lawn këtë të diel për të shënuar 245 vjetorin e pavarësisë së SBA-s. Kjo do të përmbush dhe madje do të kaloj parashikimin e tij në muajin mars që festimet e katër korrikut të këtij viti do të përngjanin viteve para pandemisë, shkruan CNN. Por pavarësisht gëzimit për ditën e pavarësisë, shqetësuese mbetet situata nga koronavirusi në SBA për shkak të rasteve të reja me variantin shumë të transmetueshëm Delta. Por edhe fakti që disa persona hezitojnë të vaksinohen. Teksa pandemia duket larg përfundimit, zyrtarët gjithashtu thanë se administrata Biden ka në plan të zgjas deklaratën e emergjencës së shëndetit publik, që ish presidenti Donald Trump kishte planifikuar se do të përfundonte këtë muaj. Udhëtimet drejt vendeve ku varianti Delta është përhapur, përfshirë Mbretërinë e Bashkuar, janë ende të kufizuara pasi zyrtarët shpresojnë të shmangin rastet e reja që vijnë në SBA, pavarësisht presionit të shtuar nga qeveritë huaja dhe industria e udhëtimeve për t'u hapur. Impulset konkuruese për të festuar progresin kundër virusit, ndërkohë që ruhet vigjilenca ndaj përhapjes së mëtejshme, kanë ndryshuar qasjen e shtëpisë së bardhë për festën e katër korrikut në periudhën e pandemisë. Ekziston një farë shqetësimi brenda shtëpisë së bardhë në lidhje me optikën e festës së katër korrikut, teksa qarkullon varianti Delta. Por asnjëherë nuk u mor parasysh anulimi i këtij eventi. Të ftuarit janë këshilluar të bëjnë testin e COVID deri në 3 ditë para festës, por nuk do të kërkohet që të jenë të vaksinuar. Maskat për personat e vaksinuar nuk do të kërkohen në përputhje me udhëzimet aktuale nga qendrat amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënojnë këtë 4 korrik ditëlindjen e 225 që përkujton edhe miratimin e deklaratës së pavarësisë në vitin 1776. Përmes një postimi në Twitter, ambasada e SBA-s në Tiranë thekson se në vitin e ardhshëm mirëpret të çojë akoma më përpara demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin. Urime për përvjetorin e pavarësisë ka pasur edhe nga krerët e politikës. Presidenti Ilir Meta me anë të një letre ka uruar presidentin Joe Biden për këtë ditë të rëndësishme për popullin amerikan. Të njëjtin mesazh ai e ka çuar edhe ndaj shqiptaro-amerikanëve që kanë kontribuar në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Kreu i kuvendit Gramoz Rruçi dërgoi një mesazh urimi presidentes së dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi. Sipas tij, asnjë komb tjetër nuk ka arritur në dy shekuj e gjysmë më pavarësi të shndërrohet në demokracinë më të madhe e më frymëzuese të kombeve, ndërsa kryeministri Edi Rama e ka uruar ditëlindjen e SBA-ve në profilin zyrtar në Facebook. Urimi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për përvjetorin e pavarësisë së SBA-ve vjen përmes një fragmenti nga deklarata e pavarësisë, ku shkruhet se të gjithë njerëzit janë krijuar të barabartë dhe janë pajisur nga krijuesi me të drejta të patjetërsueshme. Pas hapjes, pika e kalimit kufitar të Kapshticës po funksionon normalisht, teksa fluksi udhëtarëve sa vjen e rritet. Sipas autoriteteve, vetëm gjatë fundjavës kanë hyrë dhe kanë dalë për gjatë pikës kufitare të Kapshticës gjithsej 3.300 shtetas shqiptar dhe të huaj. Pas hapjes së pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, gjatë kësaj fundjavë është vërejtur rritje e numrit të hyrje daljeve drejt Greqisë dhe anasjelltas. Për gjatë dy ditëve, sipas autoriteteve, nga kjo pikë kalimit kufitar kanë hyrë dhe kanë dalë rreth 3.300 shtetas të huaj dhe shqiptar. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, sipas drejtorisë vendore të kufirit dhe migracionit, nga kjo pikë kanë hyrë 1.227 persona dhe kanë dalë 814 të tjerë. Autoritetet greke i dhanë fund mbylljes në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës me datën 2 korrik, ku përshtetasit që do të përdorin këtë pikë, me vete duhet të kenë tamponin e COVID-19, si dhe të kenë plotësuar online formularin e përcaktuar nga pala greke. Pika e kalimit kufitar të Kapshticës, që ndrojë mbyllur për 8 muaj, duke mos lejuar qarkullimin e udhëtarëve për shkak të masave të marra për parandalimin e përhapjes së COVID-19, ndërkohë sa i përket pikës së kalimit kufitar të Qafthanës, numri i hyrjedaljeve është shumë më i lartë për shkak të televizive të lira që kjo pikë ka ofruar për gjatë këtyre muajve. Janë 14.400 shtetas të huaj dhe shqiptar që kanë kaluar përmes pikës drejt Maqedonisë së Veriut e po ashtu drejt Shqipërisë për një fundjavë në Bregdetin shqiptar. Për të përballuar fluksin në të dy pikat e kalimit në juglindje të vendit, po punohet me kapacitet të plotë. Në malin e Tomorit ka sërish vatra aktive dhe pse zjarret masive janë vënë në kontroll. Ndërkohë po punohet për shuarjen e plotë të flakëve që deri më tani kanë përfshirë 23 hektar me pyje pishe. E teksa në disa zonat të malit të Tomorit, vatrat e zjarrit janë neutralizuar dhe vënë në kontrol. Vatrat të tjera mbeten ende aktive në masivin pyjor, pjesë e inventarit të zonave të mbrojtura. Gjatë të dielës, krahas shërbimit pyjor dhe banorëve të zonës, janë angazhuar në terren dhe forcat e ushtrisë, si dhe 4 helikopterë që kanë kryer 36 hedhje uji. Era që fryen në zonë dhe temperaturat e larta kanë bërë që disa vatra të tjera brenda këtij masivi të aktivizojnë vatra të reja zjarri. Sipas agjencisë rajonale të zonave të mbrojtura, deri tani në masivin pyjor të malit të Tomorit janë përfshirë nga flakët rreth 23 hektar me pyje pishe. Po mundohemi që ta izolojmë në mënyrë që të mos bëhet shpërndarje duke rrezuar gur apo boçë pishe apo djeg të thata të ndezura. Nërsa në pjesën më poshtë, më afër fshatit Kapinov, po e monitorojmë njerëz nga ushtria nga reparti i poshtjes dhe mendoj që për momentin e kemi të stabilizuar, jemi në vazhdimësi dhe në monitorin të përreshtjes të situatës deri në fikën e plotë të zjarrit. E diela shënon ditën e 7 të pranisë së vatrave të zjarrit në malin e Tomorit, të cilët po përfshin 10 hektar me pyje pishe.
Emigrantët Pukjan kanë kthyer syt nga vendlindja duke investuar në imazhin e saj. Gjovalin Gega, i cili punon e jeton prej vitesh në Itali, i dhuroi fshatit të tij të lindjes një këndë shlodhës, teksa i bën apel edhe bashkëvendasve të tjerë në emigracion të kontribuojnë sa munden për vendlindjen. Puka nuk është më gjepi haruar i Shqipërisë. E kthyer në destinacion turistik tashmë po nxit dhe bijet e saj në emigracion të kthejnë vëmendjen ndaj vendlindjes përmes investimeve të ndryshme. Gjovalin Gega, emigrant në Itali, i ka dhuruar vendlindjes së tij një këndë shlodhës dhe argëtues duke krijuar një imazh të ri për qytetin e Lufit, e cila konsiderohet dhe si porta hyrëse drejt qytetit të Pukës. Teksa mori pjesë në përfundimin e punimeve të këtij këndi të gjelbër, zoti Gega tha se dëshironte që shembullin e tij ta ndiqnin dhe bashkëvendas të tjerë në emigracion. Ta gëzojmë gjithë, kjo është një punë nuk është për më në madhe, po është vetëm për shef, me desh me zbukuru pa Lufit. Që jemi vite këti vemi, ta në ishojmë edhe Lufit. Për salam Lufin, sigur ka qenë të parë. Unë ju bëjftes gjithë dhe ato që rrinë jashtë, sa do pak një mimë vogël mund bëjtë që më ka vene tja fletë për me bërë me rrënë. Faleminderit Gjovalin për këtë dhurat që i bëne komunitetit të vendlindjes tonë dhe t'jini binur që kjo do jetë një piknisje ku ne duhet me ndujmë shumë ma tepër për venin tënë, për zonën tënë dhe për qytetin tënë. Kështu që faleminderit për ty, për familjen tonë cilët kanë kontribu dhe keni sakrifiku nga ekonomia ju i personale për të na dhënë një ambient tillë. Kë kanë do të shërbejë si hapësirë shlodhëse dhe argëtuese për banorët e zonës dhe në veçanti për fëmijët, të rinjtë dhe të moshuarit, që deri sot nuk kishte një hapësirë të tillë në dispozicionin e tyre. Do të flasim tani për zhvillime ndërkombëtare. Një avion ushtarak i Filipineve me 92 ushtarë në bord është rrëzuar në Filipinet Jugore, kanë njoftuar forcat e armatosura. Mbi 40 persona janë shpëtuar dhe janë dërguar me njëherë në spital, ndërsa 29 të vdekur raportohet se janë gjetur në vendngjarje. Avioni po përpiqej të ulej në provincën Sulu, por te kaloi pistën dhe u rrëzua. Më pas avioni, i cili u rrëzua në një zonë pyjore, e ndodhur pranë disa ndërtesave, u përfshin nga flakët. Ai ishte nisur nga Cagayan de Oro për në ishullin Mindanao. Ushtarët në avion ishin pjesë e pranisë shtuar të ushtrisë në Filipinet Jugore për të luftuar militantët islamik të grupit Abu Suejaf. Autoritetet janë shprehur se nuk ishte asnjë shenjë që avioni të ishte sulmuar, ndërsa hetimet do të nisin menjëherë sapo të përfundojë operacioni i shpëtimit. Chief of Staff General Sobiana said at least 40 people on board were brought to a hospital and troops were trying to save as many as possible. Liçeni i Komanit dhe Lumi i Shalës mbeten ndër destinacionet e preferuara turistike të Shqipërisë. Edhe këtë vit turistët që preferojnë të kalojnë fundjavën në Lumin e Shalës janë të shumtë, ndërkohë që veçoritë që ofron natyra në këtë zonë mbeten majgjepsëse. Ndiqni tani reportazhin në vijim. Udhëtimi në liçenin e Komanit është zgjedhje e dur në ditët e nxehta të verës, teksa pikërisht Komani prej vitit 2000 e tutje është thyer në një pjesë të mozaikut të turizmit shqiptar. Lundrimi përgjatë liçenit të Komanit është një prej shumë atraksioneve që të ofron Shqipëria veriut, teksa pasqyra ujore në mesin e Alpeve më gjeps me të gjithë elementët e saj. Prallore që të ofron Komani përmes pamjeve piktoreske përbëj një prej udhëtimeve të veçanta për këdo. Ndër pikat më të vizituara gjatë lundrimit përgjatë itinerarit Koman Fjers është edhe Lumi i Shalës, i cili viteve të fundit po vizitohet kryesisht gjatë fundjavave nga qindra turistë, jo vetëm shqiptar dhe ato nga rajone, por dhe nga mbar bota. Ne
kemi udhëtuar drejt lumit të Shales me guidistin Emanuel Pietre, një prej të rinjve të zonës e cili e ka nisur aktivitetin e tij prej 3 vitesh, duke fshirë një herë mirë ëndrrën për t'u larguar nga Shqipëria. Ai tashmë flet me pasion për punën që bën në shoqërimin e turistëve, teksa shpreson që ky vit do të jetë i suksesshëm pas sezonit të kaluar, ku çdo gjë ngeci si pasojë e pandemisë. Këtë punë kam nisë të shuba viti 3, këtë vetë që kam nisë. Vitin e pare kam nisë me një vargë vogël të shëqru turista, grupet vogla turista, shë mësë në lindë idea për me ba vargën teme edhe janë njësa. Edhe të shma vazhdimisht ka ardhë për ditë e rritë punë ma shumë edhe këtë vetë besej se dhe tjetë një. Unë me thënë drejten, unë shmimin e kam lanë të 3 vite, si ja kam njësë, kam lanë të njëtjen shmimin, 10.000 lek për përsen, me dele me ardhe, normalisht si mas grupesh, mi prejte me saj e sa të dojmë, sa të kemë qefa të. Një thënë edhe pse jam të dele të 3 vite vetë, unë nuk asë jam mërzej dirim, se dhe aty në shi thënë sa ma shumë vini të vizitojnë, jeshenin e kumanit, lumin e shalës, shpedhen e kaurit, se ju premtej dhe ju garantej si thënë se nuk kanë mu da pak në shumë. Ujrat e kristalta, mikpritja e vendasve, plazhet private buzlumit, qetësia që ofron zona me ajrin dhe klimën kurative, gatimet tradicionale, janë veçori e këtij destinacioni të rëndësishëm turistik, i cili përjeton pikun e tij gjatë muajve korrik dhe gusht, siç tregojnë përfaqësuesit e bizneseve atje. Pandemia vjetë pa qëllonë shumë në dhe të mlajë për turizmin e për edhe për njëzit burë, për më nëve jetër, për më dhe kurse këtë vitë besoj që dhe të kënë. Êshtë një vend shumë i bukur, prallor do mendoja unë, dhe do e gjenë vetë vetën e tyre këtu në këtë vend. Kisha ftu, që da mos gjithë shqiptarë, që me vizitu lumin e shalë, sepse në të humë një bukuri të rallë, sepse numri shqiptarëve që vizitojnë është shumë i ulët, kështu që mos ta humbim këtë mundësi. Përpushuesit, lundrimi në liçenin e Komënit dhe lumin e Shalës përbën një prej të veçantave të jetës, ndërkohë që dhe çmimet këtë vit janë disi më të ulta krahasuar me vite më parë. Si u duket, jeni për herë të parë? Si u duket? Keni ardhur të organizuar apo? Ne kam një shumë kënaqësi. Ta marr edhe herë tjetër atë postë. Ktu vi për herë të parë. Vizita në lumin e Shalës, ultra fare, unë më vi çik si shpesh, kështu që është një perl e Shqipërisë që duhet ta vizitojnë që gjithë me fjalë. Është gjë e natyrës e jashtëzakonshme. Nga vini? Ne nga Kavaja. Edhe vi me bëjmë shpesh në lumin. Përgjithsi, kushtet që janë shumë të mira, një ma shumë e bukur, ujti i pastër i ftohtët. Pash me gjithë në kërësi që këtu djatë kalon një ditë qetë, një ditë largë tensionë dhe përgjithsi është mirë. Komani në përgjithsi dhe lumi Shalës në veçanti mbetë një ftesë e hapur për kudo që ende nuk ka provuar emocionet e vërteta të një udhëtimi piktoresk, plot surpriza. Mirë se të vini, kur dhe të vini.